Opozita zhvilloi një marshim në rrugët e qytetit të Shkodrës në shenjë revolte pas ngjarjes së rënë të 30 tetorit. Ku mbetën vrarë tre qytetarë. Tubimi nisi në sheshin para godinës bashkisë. Demokratët protestuan në rrugët kryesore të këtij qyteti, duke synuar të përcjellin mesazhin se qytetërimi është më i fortë se krimi. Sipas Partisë Demokratike, ngjarja e rënë të 30 tetorit, por edhe disa ngjarje të tjera kriminale në këtë qytet, vijnë për shkak të lidhjeve të pushtetit me bandat e krimit. Opozita u bëri apel shkodranëve të gjithë qytetarëve të ngrihen kundër qeverisë Rama, e cila sipas PD-s mban përgjegjësi për situatën ku ndodhet vendi. Detyra e çdo qytetari është të luftojë kundër pushtetit të krimit. Nuk ka diktaturë më të egër në një shoqëri sesa diktatura e krimit të organizuar. Nuk mundet që Rama të përsëris pushtetin e tij me krim. Këtë bashki e mori me anë krimit, zgjedhjet politike i mori me anë krimit, por ja ku janë qytetarët, ja ku janë shqiptarët, s'do ta lejojnë që ai të përsërisë hundimin e tij me anë krimit. Qytetarët e cilët morën pjesë në protestë theksuan se reagimi nuk duhet ndalet edhe pas ditës sotme. Unë me thënë drejtë nuk morritën në shtëpi pas nëna. Një ata janë djem nënash. Si e që ka kënë të jetë si pavajshim, si janë pavajshim janë. Nuk kena siguri të jetë, tu kena vetëm frigen. Se prej asaj që s'po reagojmë, kena më rritë këtë gradë. Por reagimi është dopsu shumë, shumë. Ka humë shpresa dhe njerëzit të ashtë nuk besojnë ma. Edhe kjo është fatkeqësi për opozitën. Marshimi zgjati rreth 50 minuta, u monitorua në distancë nga policia vendore e Shkodrës, por nuk pati incidente apo përplasje, pasi edhe më herët ishte lajmëruar se reagimi do të ishte paqësor. Në 30 tetor në zonën Dobraç të Shkodrës, makina ku po udhëtonte Hamzalizi e Arlind Bushati u qëllua me breshëri automatiku e si pasojë e këtij atentati, mbetën të vrarë 23 vjeçari Lizi e 32 vjeçari Bushati. Por në këtë ngjarje të rënd humbi jetën edhe 56 vjeçaria Flutura Basha, e cila po kalonte rastësisht me bashkëshortin e saj që aktualisht ndodhet në spital.